Dhe për fund, besoj që e dini rubrika fundit të pathëna të kësa jave, i takon artistëve tanë dhe të rejave rrëth jetës të tyre profesionale dhe personale. Qëfar kam pregaditur kolegët tanë dhe me kënë janë marë, e ndjekim bashkë në vazhdem. Gjithçka nisi para disa kohësh kur Blond dhe Real nisën të postojnë disa video në Instagramin e tyre, ku bënin disë për artist tjerë në përgjësi. Mediat aluduan për X artist, mirë po asgjë konkrete. Blond e Real më vonë solën edhe këngën e partë disë me titull TRPR, e më pas e emëruan për një tjetër këngë. Ajo këngë ishte disi radhës nga dyshja për këngëtare Femra e edhe Reper. Pas pak ditësh, lansimi, kjo këngë u largua nga YouTube. Teksat këtu nisi me të madhe të bëj buj e gjithë ngjarja. Blond e Real për mes videove në Instastory adresuan mlejfë në tyre ndaj Gjikos dhe Ledrit, teksa më vonë edhe ndaj menagjerit të Ledrit Faton Shoshi. Një fjallur të jeti rënd e jo shumë i përshtatshëm gjithashtu edhe për ofendues. Teksa Gjiko, Ledri dhe Fatoni para disa ditë shumorën rrugën e u drejtua në banesën e Blond. Për sqaruar këtë qështje, mirë po nuk patën mundësi të takoheshin. Pas sa e vazhdoan vedot nga Blond e Real me ofendimet të tjera, Gucci papuqet pazarit, ju të i shit gjemve men, të i thi shit njerëzve men, ata e legjena që të ngojnë ty, kejt jem p***in që ata që të ngojnë ty, kejt jem p***in. E këtëher, edhe Fatoni mori rrug për në banesën artistve, por sërish nuk u takuan. Se si do të përfundoj e gjithë kjo dramë, mbetë dhe shihet. Ajo që fa shpresojmë është mos kemi eskalime. Këngëtarja pashqiptare që kishte qasje në American Idol dhe arriti deri në netët live e bëri që ne edhe për dikë tjetër të ndihemi krenar është Melina Demi, e cila është rikthyer në Kosovë për një kohë. Ajo është duke punuar në këngën e parë shqiptësajën, kështu duke tentuar që bilet të qëndrojnë në tregun muzikor shqiptar. Këngëtarja kësaj këngë do t'i bëjë edhe videoklip, po ashtu nga produksione vendore. Kënga po punohet në RAW Studio apo studio e këngëtarit Seven Saraçi. Melina do të qëndrojë një afat të shkurt në Prishtinë pas që punët në Amerikë, për të do të rifilojnë qysh në fillim mars. Ajo po tenton që të deportojë edhe në tregun andej oqeanit. Këngëtari me priardhën nga Kosova, por me veprimtarinë në Suedi, dita ditës po shihën suksesin e tij në profesionin që ka zgjedhur. Së fundmi ka publikuar projektin e ri me titull Jane Street, këngë kjo e punuar nga producenti Low Music dhe Samuel Brand. Kënga është e gjitha në gjuhën angleze edhe e sjell këngëtarin vetëm në versionin audio, teksa për klipin është duke punuar e për lansim do të jetë në muajin mars. Sony Malaj, e cila nga gjenerata e saj mund të themi që është e vetmja që ka vazhduar aktivitetin si këngëtare pa ndërprerje, pas publikimit të Zë Shkanja, ajo është drejtuar për në Amerikë, ku është duke mbajtur turin e saj rreth Shteteve të Bashkuara. Teksa rikthimi në Tiranë do të jetë për të mbaruar punë rreth dy këngëve që ka nisur. Këngëtarja nuk do të vijë me balada, gjë që e bën shumë të dashur për publikun, por këngët do të jenë tejet ritmike dhe të kohës. Fjalët latine dhe lëvizjet e saj në klipet do të jenë pikërisht ashtu edhe siç e karakterizojnë Sonin. Këto klipe do të publikohen njëra pas tjetrës në një afat më të shkurtër. Para disa kohësh, Privet ju njoftoi për këngëtarën se ka nisur projektin e ri. Enca që duket të jetë tejet komode me veten në përgjithësinë e këngëve, më në fund ka nisur zhvillimin e klipit. Fansat e këngëtarës në rrjetet sociale janë parë të padurueshëm ku në pyetje është projekti i ri i saj. Ajo është duke bashkëpunuar me njerëz të ndryshëm. Kënga do të ketë tekst tejet provokativ e me fjalë eksplicite, derisa për dukjen e saj do të kujdesen Kaci dhe Arbër Bytyçi. Klipi do të jetë i gatshëm në fillim të muajit mars për gjithë ata që duan Encën.